Ha? A mirë me gjuhë që të se pas ka ujë, shoj, Hajde dëm ka pas peshqi, që shto, qas ka në deti? A para dhe shka se lën, hajde. Por, tik, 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 tik. Se gjuhë. Hajde gjuhë edhe, ka dalë majse. Po të menaj ma i mongë. Hajde, jepi, ha? Por, tik, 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 tik. Por, tik, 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 tik. O, magor, qa për bëtër, tik, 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 tik. Penjeli maj peshit. Sa lopjen këta? A? Që magari, me lële. Pa, duhet me diçka. Por, tik, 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 tik. Mos bë zhurmë. Do të më pesh i vuj. Mos bë zhurmë, o magor. Aha. Sali. Ha? A po ta kop? A? A po ta kop? Kush po ma kop? Që, o, po thom a po ta rrok. Çfarë rroge më në Kosovë? Që magor. A peshe? O, Feris, po thom a po ta kop kështu, a po... E kush po ma kop, e, Feris? E magoria? Jo. Krejt je pej Pleshnije, krejt je hup. Pej Vushtrrisë? Po ta që Vushtrrisë. Allah i... Hajde mos ma thesh. Mos ma lesh, që tha bre? E, një... E qa po bati me qëtë grep, hajtë kallëzëm. Që vëllaj për marej se kom martue. Shi, Po, e hajtë koftë, a kënë gjo farobi, a Ferisë? A? A kënë gjo farobi? Sali mos shoj me rëpë se peshqit dhe në fërtjere ti ha. A pa la ile, a po bje kush qëtë grep, a jo, a? Vallahi, Sali po bin të këngëtare të reja. Shi. Po. O, ja hi tri pa Feris, prete, prete. Peshqit jenë bot meqën. Po, a? Po. O, ani Allah ile, po më kallëzë drejt, mos uro Dafina Zeqiri, veç kallëzëm drejt. Ha? A këqyra uro Dafina Zeqiri, mos pa bjen. Dafina je, qëtash bjen aja? Dafina Zeqiri. Bre, më shumë shëlla. O, është trajtu Zejtini. O, ko, ko, po. O, jo Zejtini, po Dafina Zeqiri. U shku Zijadinit, këm thonë edhe dje, te po, jalla, i me ko, ko, ko. O, Feris, a Zejdini, a Zjadini, ko be Feris, mi hongre dy mushnit. Ja, shku e shkijet ma ti më shme. Allah, Allah. What idiol? Oke. Hajde paja të qëtu. Po shka, hajde ti këto une. E shmarr këto se do me në animu diçka. E jalla s'po të një më... Hajde ko. E të oga për të më zbër, hajde. Hajde, po vjen më na përkthy. Çka me të përkthy? Shqip, shqip dhe anasjelltas. Aha. Hajde. Po vi 10 euro faqen e ki. 10 euro faqen? Pa, sa faqe i ki? Unë i kam dy faqe, Ferizi ka dy faqe, katër faqe. Katër faqe? Po, a ban ma lirë? Për 30 euro. Katër faqe 30 euro. Qa po thonë ti? Nuk është edhe keq. Veç vetë thuj, a shkruan kompjutera me dorë? A shkruan kompjutera me dorë në Facebook? Ja, me gojë ta të plasoj. Po, a? Pa. Po me gojë, po di ka gjaj. Okej, thirre për me gojë. Hajde, hajde për me gojë. Mirë, ku ka me të përkthy? A? Ku ka me të përkthy? Në vesh. Te ku? Që dy pe? Në vesh, në vesh ki më përkthy. Ku? Në vesh. Jo, në vesh veç në të fishlovsha. Ja, me fishlov, fishlov i qenve. Hajde, hajde këtu. Hajde se po vi, hajde. Ose psa prek, ose po bjen ama gojë. O, ma Fal, oke. O, e tra me ta hongte. Ku, shko bëni këtu? Ha? Feriz. Pa të veç apo pan ky. Ha? Bëni këtu, pa, peshqi po zinja? Jo, vallahi, këngëtare po bin, treja. Se peshqit për najnë zonë këta të mrejtit. Ah, mirë shumë. Vallahi veç mos me gju këtë vran. Këtë vran, se po bin pa knaqe të rojen, po dhe vjet i djale. Vjet, po. Po, vjet. Jo vjet, po si vjet. Ua, budall, si vjet, po thet. Po dhe vjet. O vjet me po thonë. Po dhe vjet, dhe vjet, si vjet, më të bon dhe vjet. Tja budallja, si vjet, po thet. Morëm hang, pe di që po hët vjet, më hang. Ku që doni mu më tanu, doni mu më tanu, me këtë përkthim marava me juve. Më kalt, më tanu. Qa po më ke? Po thet diçka? Kush e nga ngus dikë? A? Kush e ka ngus po thet? Jo, po thet pe kallin atmosferën, dikush s'di pak nën mirë. Ha? Haj, ku për mua, nuk pa tham pe kallin atmosferë, po tham, më tranut, më tranut. Qa po smuhëm, na po do këm të smut, a? Smut, jo po qartë. Smut, smutini, smut, jo të qartini, i të smut! A smuhi më lërë, jo? Ka e smuhëm, ka e smuhëm. E kur smuhi? Ko nuk smuhem? Ho, e kur nuk smuhi? Ko smuhem e? Ka badala. Kadal, moj, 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 moj. Shoj, shoj, shoj. Hej. Shoj se ma kapi. Po më do këtë ra tuna. Kush? Tuna. Që në mirë. Shoj, një më më Feriz. Kujdes, kujdes. Le të më bëj zotën heshtja. Nxjerrë më shpejt, nxjerrë më shpejt. A zëkë ka. Shaj, shaj, zotën. A shaj. Shaj, se gjinaj vogël. Shaj, zotën. Hajde tuna. Shoj, zotën. Ku. Ja, të mitit janë flajs, të alkun kush. Po, Je, bre. Po, a? A s'po bje kërkush të tja? Jo, vëllai, pare Dafina Zeqiri ro, edhe këtë, kish rru flë kreq ne, edhe këtë tunajt, tunajt, thash tunajt rri, më tunajt, thash ko. Po. Po. Po jo, nga, nuk ka thonë, tunajt, po ka thonë tunajt, tunajt. Po të po dhe jo, unë i thash tunajt rri, kena venër në ullu, thaj, po. Më nuk pa tham bre tunajt, po tham, tunajt besem, flas. Po, me nxonja me dorë, me dorë të me nxo Feriz. Ha? Më plas, bre, më plas, më plas, më doni mu, më plas! O, Se më plas kjo zemër. Tiririririm, Se me dogji mali. tiririririm. Të rë të të. Ju të dytë zemren mu ma kalli Ah, Ju të dytë mu zemren ma kalli Plas moj zemër e dallisur, ajo shkaj e karadisur, Sakra gotat miku im, ta të lumë! Shuj se ro. Kush? Më poq, më poq. Kërkaj. E, a ke po, po rez ferez, a do sabre, që atje poshtë e gjujta grepin në vi karan. Ngre, ngre, kisha kum kop naj shel, gjë kisha kop gene në dy buzë që ju kishin pas tha. E, shkon ti gjo, e qaj kryt gena ku ja nisi, Qa kam derdhur, unë për ty, se të dua, ma mirë për ty, se fukara, me të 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 që ashtu ka thonë Gena. Edhe i thesha gen më skaj se ta i pije po ndomin syt. Po, e, kur jemi të syri, lirisht mund të veçojmë se syri është një ndër pesë shqisat me kryesore të njerëzimit, e cila ban identifikimin, viliminizmin dhe ceflivilizmin e besizmin, besizmin, të kërë. Qashtu është tani? Po, dhe, qashtu është. E qka qashtu? Kja me praninë e prindit, Po, se s'ban. kupton. Plus Qka, të, qka thoe? kjo për të mitur nuk është se kjo me praninë e prindit ose të kujdestojt plus 18. Po, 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 për mua. A ka për mundësi qëre, veç një lutje kam të jo. Një lutje kam, a? Jo, jo, jo. Haj. A A që... ka mundësi mu më tregu diçka drejt? Po, marrë shua, Feris. Po, Feris, veç, drejt. moja gjitha bre veç po. Zalfin, ja. Po, hajt, drejt, drejt. Hajt. Ha, ho, ho. Po nuk po tha mërë me ne drejt, ju rrini qysh dëni. Aha, që. Që... Mëre qëre, kur t'ju vesun e, vish më ka zëni drejt, po ose jo? Po, ose jo. Po sha marrë? Era, era goje sa, era goje sa? O, jo, bro, ngam. Unë ju ves diçka, dhe ju vish ma ktheni drejt, ati mos më mrejt, as shtemt, as një drejt, ka zëni po ose jo. Jo, ose po. Po, se jo me patate A se po, çfarë. ose jo, hajt. Kështu, kur një ka tri, a keni gju grepin që kështu? Po, se jo. Ngo, mre, po. A tha çashtu po. Po ose më thu, po ose më thu jo. A pa në përdor gjokerin? Ej, a ju thash 30 euro me për kësi foshin? Po. Fal ju kofshit, s'du pore! Ej, tek, tek, ej. E, pa A gojë. momin! Qa pat, po s'di. A e more port? Jo, valla, që jam më këra paret. Pa i vallaj sa le gjithë ke zhurëm me kon me kon lo pikje peshk. Po, e. Ta dhe drejt A ne shirë, qa pa pa to lej. me po? Pa lej tjera vere, po atë. Ajde. E mos pas tira herë këtë farmagari, se se peshku nuk rrim, peshku do qetësi. Gjithë e mirë, gjithë se pëtherë që nase. Qashtu, gjithë e mirë. Të nderuar peshq që shihem javën e ardhshme. Kalo si mirë. Hajde.